Faleminderit të dashur miq, por i takohemi në këtë javë të re. Në fakt, ku do të cilëm tek ju sigurisht takimet mes protagonistëve tan, do të kemi shumë diskutime në studio, shumë ngjarje të reja, shumë surpriza. Ndaj them se na pret një javë shumë e bukur. Përshëndetje të gjithë konkurrentëve. Me dorë të gjithë. Përshëndetje Arja. Përshëndetje Bora. Shpresoj të jesh me energji të duhura për një javë të gjatë që kemi përpara. Është një hënë tjetër me energji të reja, të gjithë jemi me energji të reja, të shohim se çfarë do ndodh sot. Tani po na duket në fakt sikur nuk na shijon fundjava që e kemi pushim, po duhet jemi këtu në këtë ritmin e këtu shumë. Po dhe është normale sepse presim dy ditë të shtunën, të dielën, edhe vim të hënën këtu dhe mezi presim gjithë ato që kemi menduar dhe akumuluar gjatë fundjavës, ti fillojmë të zbrazim këtu të hënën. Patjetër që po. Ndërkohë që vazhdon të jetë e pezulluar Fiorela dhe në fakt doja të theksoja që nuk bëhet fjalë thjesht për një vonesë në një emision të caktuar, po ajo që vendimi që produksion e mori për Fiorelën ishte i bazuar në papërgjegjshmërinë që ajo kishte treguar në fakt, sepse në një emision të televiziv si ky i yni duhet patjetër të respektohen rregullat bazë, përndryshe nëse secili prej nesh do të bëj ashtu siç e mendon ai vet personalisht apo ashtu siç e ndjen gjërat, ndoshta në një moment caktuar mund të rrezikojmë edhe transmetimin e emisionit. Është një emision i përditshëm, kështu që të gjithë duhet patjetër të jemi korrekt për të funksionuar e gjithë skuadra pastaj më së miri. Por gjithsesi do t'ju lajmërojmë ditë pas dite për vendimin që do të marrë produksioni lidhur me Fiorelën, por do doja të kujtoja në fakt të gjitha vajzat që janë duke na ndjekur tani, sepse gjatë javës së shkuar në fakt kishin prurje të reja vetëm nga djemt, por tani zyrtarisht janë të hapura edhe audicionet për vajzat që duan t'i bashkojnë këtij formati. Nëse mendoni se do të sillni diçka ndryshe në këtë format apo nëse ja keni vënë syri njërit prej djemve tan, absolutisht ju ftojmë të bëheni pjesë e programit. Mund të aplikoni në faqen zyrtare të Top Channel ose akoma më thjesht në faqen zyrtare të Përputhen në Instagram, aty keni edhe linkun ku vetëm me një klikim mund të futeni në faqen ku janë pastaj formularët e aplikimit. Ndërkohë që vajzat nuk i shoh fare, po fare entuziaste. Jo, të kundra një bora, mirë se në vinë. Ja, shumë serioze të treja. Ja, është Fationi, entuziaste. Kemi entuziaste, Fationi, është këtë që me zi për fret. Po fërkon duar, me zi për fret. Po normale, është ka po thua. Se normale, mora. Shiko tani, prurit e reja janë gjithmonë të mira, dhja dhe pjesë. Jo se kam diçka me gocat, se jam shumë shumë komod me gocat. Duke, sa komod jenë. Por që, si të thash dhe njerë, na qënë qik gjakrat prap. Po që më fatjon gjakra të qoj unë? Bëra, po fatjon gjakra të qoj unë këtu, një më vjetë, këmë të të gjakra, bora, i bje derës në gjëjtë dretarja. Mirë se të vjetë dhe me shkirje syri, Fationi, nuk e di me të shkuptimi ka të gjitha këta. Po prurit e reja mund vjenë se ato zbritit e sezonit që zgjën asë njerë masën të tëmbe. E di pse, thërë njo, e di pse besoj se dhe shumë të mira. Tani dje që produksioni e shëritur shumë, po shumë, duke dhe nga qunat që kanë ardhë. Pjesën e dytë dhe gocat e reja të parë, po ju jam përgjigjur. Po ndjen konkurrencë Fationi, duket mendim se njerëzit presin gjithmonë ato zbritjet e sezonit për të gjetur atë që u pëlqen, por pastaj ideja është diçka tjetër që kishte në fakt Fationi në këtë që tha se prurje ka patur shumë, aplikime ka patur shumë deri tani, kështu që presim vërtet hyrje shumë të mira. Kur me ulje gjërat, i blej aq sa është standardi, por ideja është nëse do jetë me ulje çmimi, kemi gota shumë të mira. Jo, po, një sekondë, Arjan, një sekondë, do atë i këtejnë përgjigje. Jo, po, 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 jo, Fationi e tha që në qofë se do jenë me ulje, tha, këthejmë i gota, jo, këthejmë. Kemi gota, ta i kemi shumë të mira, po jo. Gjëra që iki nuk i duat më vinë më. Qfa? Nuk është të drejtë që ishte the, Fation. Ti shojmë një rato, pos në përqyra, kemi prap të shojmë. Nuk e thash në të kupinë. Ti duhet të shojmë emisionin në fakt edhe duhet të rikujtoj edhe njerë që kjo emision nuk përmbyllet brënda 25 minutave transmitim të përdiqëm që kemi në. Po ka dhe shumë situatat të tjera që ndodhen për para, pas emisionit apo gjatë kohës të publicitetit. Konkurentët janë gjithë kohës në fakt në syrin e kamerave, ka ndodhur edhe jashtë kësaj studioje që janë në sy të kamerës edhe përgjohen, po themi, nga të gjithë. Por gjatë një periude të shkurtër hapësire publicitare që ne kishim javës që shkoi, Shqipja dhe Fationi patën në fakt një zënk apo një sqarim, nuk di si ta përcaktoj, por gjatë kësaj kohe që ju po sulmonit njëri tjetrit, duke edhe si kur zbulonit sekretet e njëri tjetrit. Për të qënë më të qartë të gjithë, ndjekim insertin edhe këthemi për të diskutuar. Në këtë rast, kur dhe të të mbroni njëri tjetin, sepse mund të ishim dhe ne. Absolutisht, jo, mu së nga mbrojt njëri dhe unë këtu nuk mbroj asë një që ta dish. E ta di gjosh mirë këtë. Mund të ishe dhe ti atje. Si që kam qënë? Edhe gjithë në keni sulmu, dhe unë dhe ju sulmu në gjithë. Kushtë ka sulmu ty, mëjtë? Mëjtë, ti i parë. Ikë me lozani pi uja aty, dreq. Mo ma caro, e? Olsa, duhet ti ishe mikrofonat qunave. Qështë ka sulmu një qimë, pjena produksionit?
Dali, tre çuna janë, tre të parë. Kam për t'ju përballuar, të gjithëve kam për t'ju përballuar. 1-1. Olsa, duhet bësh ndonjë eliminim për gocat që zgjedhin çunat që duan të heqin. Or shipe. Ne e dimi që do jetë, ne mund të thosh një fjalë ose mos flisim fare, se nuk jam. Ja ne ta gjëra që se dije, dhe pyesje. Po le të morim ato dorë. Ne kam për t'ja bërë gjithë. Po mirë më ashtu bëja, po ti. Edhe asnjërit nuk kam për ta toleruar. Ti nuk e le të flas. Për Vlanin. Ti bën ty. Ti tani do, po kur kam sulmuar, sulmo Lali, di çat bën. Të flasësh me vete, këdo na ju këtu, duke filluar. Po fol mirë me mua, se s'po flin asnjë na këtu, nuk është shaka, mos fol shaka me mua. Jo, Fatjon, se edhe ty ti di të ja dy gjëra. Ço dini me mua, moj? Thuaj të gjitha këtu, moj. Po bëmo ato dinë dy gjëra, na bëjo çik çat. Thuaj të gjitha. So, nuk qetësohem, më bëmë ato këto paralajmërim me këto gjëra kështu, këto presione. Hajde hajde se ti them unë s'po ne asgjë. Ti e the ja fut kotën, në moment ta ta mbrojmë ajo sulmon. Na ne të gjithë kemi dalë. Kë, kë të mbroj. Po ne dishim të ne dinim atë pjesë do të ishte. Ne dinim të gjithë botërisht. Këtë nuk mbroj asnjëri. Ne nuk do të nxjerrim njëri tjetrin. Nuk mbroj asnjëri, siç nuk më ka mbrojë njëri asnjë nuk kam mbrojë. Kush ishte tjetër? Që ta dish. Në rregull, ti e gjithë këto. Po shipe. Gjithë që m'keni sulmu, gjithë do ju sulmoj, mame. Po flet me mua këtu, dhe njëherë. Edhe ti m'ke sulmu, i ke hedhur kunjat, ha? Mos harro, i ke hedhur dhe ti të kunja. Do t'i flasim jashtë. Ja mua rrok. Tu më nuk e ti më. Se ke edhe ti. Ja, ti kunja po m'ke hedhur. Fatjon. Vat vesh ti kam bën. Ty, edhe me Vlanit, edhe me Vlanit, nuk jelen mbrapa. Për mos me aftu për Andin, se dhe me Andin kam të të tjerë. Po flet me mua, moj, o. Me të gjithë po flasë, unë po flasë me të gjithë. Nuk bëj distant, nuk specifikoj asë njerë. Dhe emisionin të atrekon Lali. Gjithë. Qa keni, more, qa keni që të zonë. Qa e ka e moni li të luta. Jo, une, ju betojmë, une jam shumë e qëtë, thjesht jam euforike kur flasë. Më besoni. Po. Më e pini laçin sot. Edhe provokoj, edhe provokoj. Po. Në këtë lloj mënyre edhe jemi gati. Lese se ka pini laçin. Okej, jemi gati. Nuk kam nevojë për ilaçe, unë qetson kur do vetë edhe. Po, tani muhabet e kot, publicitet prince po. Muhabet e kot, ashtu duken. Ato që ti për mua mund t'i thuash sa të ndihmë dhe ajo po ti ndonjë gjë për mua, se më bash. Okej, jep ja. E ke marr shumë natë këta të vjetrit, ë? Jo, nuk ka marrë në atë, duha që njerëzit i thonë të vërtetat, Bora, sepse... Kusë ka thonë të vërtetat, Numa? Një sekundë, s'po flasë me ty. Unë vetëm kam qënë, apo jo? Pune ka mëjtë gjatë gjithë kohës, atë me më tonë kohës, më dëbë dëbë. Se nuk po flasë për ty tani. O Shqipe, pusho, o Shqipe, pusho. Po flasë për ty tani. Bërë ta dishe, bërë shumë gjeqë. Po flasë për vetën. Një nga publicitetet tona kalohet kështu. Çfarë ndodhi? Po Fatjon. E para kërkoj ndjes për fjalorin tim, sepse disi dola çikna veti aty, kërkoj ndjes edhe shqipes, edhe produksionit, si dhe publikut. Por që ishte një pjesë që u diskutua për temë për takimin me temë. Dhe unë realisht, me erdi keq për temë që sulmuam gjithë dhe i thash pse e sulmove, sepse ne realisht e dinim. Këtë pjesë. Ju ta kemi ishte dalja që kishim bërë në jashtë me Graciano. Në të seroj unë Fatjon, se më duke se për nga tronë për të seruar. Nga të regulorë. Sepse ti në atë pjesë nuk ishe në një faj, në atë situatë që ishte, që po diskutoj për daljit e tejës, dy erë me qunat e tjerë, ti duhet të thoshe që unë kam parë Shqipen, edhe nuk jemi përshëndetur, po si më takuar. Ndërkohë që ti nisje thoshe këtë, Shqipja thoshe trego. Po, pra, kjo ishte. Ti nisje të flisje, Shqipja thoshe të vërtetën, Fatjon, të vërtetën. Ti nisje të flisje dhe unë atë përpisha dhe të shpjegoja Shqipe. Të dhe njerëzit të flasin, të kuptosh se qarë do të bëhuan. Se Shqipja, unë e kuptoj shullimin e mirë. Fatjoni po thoshte tjetër gjë. Po Shqipja s'po kuptoj Fatjoni tha tekstualisht kështu. Ne e dim shumë mirë se çfarë ka ndodhur këtu brenda dhe ne duhet të mbanim kraunën e njëri tjetrit. Jo kraun, mos ta sulmonim sepse mund të ishim ne në vendin e tij. Mua, edhe si ma ke mbajtur mua në live, do li video ime shipe, nuk ma ke mbajtur kraun ti? Shipe ta ka mbajtur. Nëse ke qenë, nëse ka qenë drejt. Nëse ka qenë drejt. Ka hedhur poshtë. Shipe, se në momentin që goni me ndonjë mesazh me mbaj kraun as kujt për vetë ishte ishte drejt apo pozitiv apo negativ për jo. Shipe, ai romani i famshëm, Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Është një personazh. Ditën është një njeri dhe natën është një njeri tjetër. Ditën janë e keqe, natën janë e mirë. Që u dhan këto skena që ishin gjatë publicitetit, sepse para disa ditësh un kam thënë që këtu në backstage dhe në publicitet ndodhin dy emisione të tjera përveç këtij që
që ne xhirojmë. E dyta, mendoj që shqipja bëm në atë presionin psikologjik që ti Fatjon u bërë viktim, ajo që tha shumë, dhe ju doja t'ju jipja si këshill që mos bini në këto presione të forta, sepse ti re presioni shqipes dhe pate atë reagim që në fund fundit shikojnë njerëzit në ekran, një Fatjon të shpërfytyruar, ndryshe nga ai Fatjoni. Ashtu është ai, pse duhet jetë shpërfytyruar, pse duhet ta shohim nëse si është vërtet. E treta, dëgjoj këtu. Ti shqipe je një manipulatore perfekte. Kur arrin që të kërkosh, të manipulosh mua, kur the në debatin ton para disa ditësh, që ti ndryshe thua në backstage, ndryshe thua këtu në emision, që do të thuash dhe të lësh te publiku të kuptosh, që unë në backstage të them ty sulmote janë Shafationi, Shanë, ndërsa unë në backstage dhe në publicitet që unë dëgjua, dhe te ky inserti ku më fal, Ana, se po flasun. Ana, të lutem, unë në backstage të them ty gjëra të tjera, dhe këtu të them gjëra të tjera. Jo, e tha këshilla, pastaj e sqaruam ne. Po shqipja e tha për t'i lënë të kuptuar publikut, që unë në backstage i them, mund t'i them dhe gjëra që sulmote janë, sulmote janë. Ashtu merret ajo. Ajo është kështu që e sqaruam. Ty shqipe, më fal, unë duhet bëj një pyetje për publikun drejt për drejt. Ktu, për ata që na ndjekin në ekran. Ty shqipe në backstage, unë atë kam thënë ndonjëherë që përveç sjelljes tënde, përveç të folurës tënde dhe përveç reagimeve të tua, atë kam thënë ndonjëherë që shqipe thuaj këtë gjë për këtë dhe thuaj këtë gjë për Filanin, për Tean, për Fationin, për Andin, për tjerët. Sqaroj këtu. Shiko ande nga kamera dhe thuaj një herë mirë. Tani, se është momenti. E para, ti nuk më urdhëron dot mua. Unë ta kërkoj këtë gjë. Ta thua, ti nuk më urdhëron dot mua të bëj unë atë që do ti. Jo, jo, absolutisht një sekond. Që unë do këtu në nxejjen e atij programi, nuk e kam kuptuar. Po pritet një sekund se ti vazhdon të jesh në zero, kurse unë jam në qeta, po marrë pasaj në internet, kam thënë, po prit çka ka dashur thotë kjo gjë. Dhe më është dukur sikur unë dhe Bora kemi dashur të sqarojmë një situatë dhe të mbulojmë një gjë që ndryshe ndodh në backstage dhe ndryshe ndodh këtu. Tani, nga goja ime nuk ka dalë kur që ti më thua mua të bëj këtë, çfarë të them apo këtë sulmoj. Në backstage, unë kam thënë, ti Arjan me mua, në backstage e shumë mirë. Gjithë thot, në backstage jam shumë mirë. Se me që ti na vjen gjykime dhe nota, flet, më mirë shumë mirë, 10 me yll. Shumë mirë, 10 me yll, ja. Po. Kurse këtu je 4 me gjufë, po, qatë temë të shumë. Kjo, 10 me yll. 10 me yll, që më këshilon, më thua shqipe, qetësohu, fol pak më qetë, mos u altero shumë, etjerë. Nejse. Po ta mame nota, këto 10 me yll, 4 me gjufë, këtë gjitha e gjëra të fanë, edhe me Vlanin ndërkohë që reagon, po me Vlan të klipi që po shinim debatin e Shqipës me Fationin, pa me dhe ty që po përqafoj e Shqipën. Qa bëhet jashtë? Qfarë ndodhë këtu? Qa bëhet? Më thonë drejtë nuk e maj men fare se si ishte Mohabeti, po ishte diçka... Po jem të kurajon. Ishte duke bo të sabatutë, dhe ndërkohë që Shqipëja e bon të me dorë. A kishte ndonjë mesazh të fshehur në përqafimin tuaj? Xheloze për ty, xheloze për Andin, do bëjmë xheloze për ndonjë tjetër tani. Thjesht kam fakt edhe pak si këshill nga jashtë, nga një herë më zbuta të Shqipën, se vetëm ti vjen navale asaj. Ti vjen, a? Edhe nga një herë më ndohem ta zbus pak, e kupton? Do kalojmë në publicitet edhe do flasim pastaj për takimin mes Anës edhe Fationit. Jemi kthyer në këtë pjesë të dytë. Dhe shpresojmë Bora që shikojmë tani një takim romantik, se kam besimin që ta do kemë bërë një romancë nga ato, do të thënë që vështirë ti shikosh më. Është takimi i dytë në fakt në këto dy javët e fundit, po i treti në total me Anës edhe Fationit. Ana, s'po dukesh shumë. Kishte gjë të re ky takim? E flasim, mbasi ta shohim. Nuk do të thuash asnjë gjë përpara? Do flasi vetë takimin. Mua fatjo më pëlqen shumë të flas me pluset dhe me minuset në marrëdhënien tuaj. Ishte plus këtë takim apo minus? Ti kishte të dyja. Edhe pluset dhe minus. Po. Atëherë gjithmonë dihet ne gricemi gjithmonë me njëri tjetrin. Nuk e di pse ndodh kjo. Por ti ke një to gricje tonë. Që të mos nga ti. Ja ta shohim, se ndoshta kuptojmë ne ndonjë gjë pse ndodh kjo. Shohim pjesën e parë. Ne mendim. Pse lera hat. Ana shkëndo.
të ulemi. Pa. Okay. Ama Fatim, si të shkoj java për mua? Po mirë më jam me këto të mirat e të këqija të veta, po më ka sulmuar shumë më. Pse? Po shkonin në Instagram aty, po ja ka rënë dashuri, pse i bën kështu? Po pse gjë si keqe është të biesh në dashuri? Jo, nuk është gjë keqe. Sa? Por që ti se ke pranuar asnjëherë. Unë do ta pranoj kur ti më sigurt që duhet ta pranoje para. E sigurt çfarë do thotë? Ç'i do thotë kur zoti më? Kur të kem një ndjesi konkrete do ta them. Okej. Okay. Po gjithsesi unë do të thaj gjë tjetër. Si ka mundësi që edhe javën e kaluar ne kishim takimin, vinte shi. Edhe sot me gjyma. Sepse zoti pretendon ta bëj takimin ton më romantik. Ashtu ë? Por që si unë dhe si ti, kemi ato tona, gjërat tona, jo pëthon, kohën ton, mërit tona. Dëgjoj, sa për pjesën e sqarimit, më kërkova një takim të dytë sqarues, për arsyen se do të thonë, gjithë pjesën e sqarimit, të këtij takimi dua ta përmbledh me një fjali. Duhet bashkëpunim që gjërat të ecin në rrugën e drejtë. Që do të thotë, pak un pak ti, mbret një gjë më atë. Unë s'di të kem bërë ndonjë gjë që ty mund të ketë cënuar apo jo, absolutisht, nuk ke bërë asnjë gjë që të më cënosh mua, ja ke bërë vetes në fund të ditës, a dhe e dhana sjellta. Më lejo të mbaroj dhe të flas. Je liruar më shumë se duhet. O do shtrëngohesh, o liro fare, domethënë. Rrugë të mes në skap. Faleminderit. Shumë faleminderit. Me fond. Nuk më zgënjen asnjëherë në vendet që zgjedh. Faleminderit Nosi Alon. Mendon se unë jam ofruar me të gjitha gocat? Se çfarë pëlqen dhe çfarë nuk pëlqen, këtë unë e di shumë mirë. Nuk është nevoja ta them dhe ta rithem se e kam thënë 1 milion herë. Kurse për pjesën e afrimit ti ankohesh për afrimet e mia, kur ndërkohë ti e më shumë se sa duhet t'i afrohesh me të tjerët. Unë nuk jam dhëna shkas as ty, as një lloj goce, aty në emision dhe mbrapa skenave, që të kuptoj që unë kam diçka me atë. Po ti më shrehun, jam shumë strikt në këtë pjesë. Me të gjitha. Me të gjitha goca duke vënë ty, flas mbrapa skenave. Sa? Sepse ç'a bën? O do bën emision, s'kemi se ti bëjmë aty. Kjo është ideja pra. Po që unë e di Fationin në fillimet e tij dhe Fationin tani. Si jam? Kjo një ndryshim shumë i madh. Tani të rinë klasë një orë për të thënë sikur. Sepse ti vëre kësaj. Sepse ti ke vënë rreshin fillim, që unë kam qenë ndryshe me ty. E di si janë ftor gjërat nga kjo pjesë. Ndoshta është kjo? Si më ndonë? Ndo. Fati, unë përna e shpjegu pak të punën të pas kanë sulmuar shumë në Instagram, sepse kuptojnë që Ana pas ka rënë në dashuri me ty edhe ti po sillesh keq me Ana. Ishte diçka nga fëmijë ndaj Anës, e bëra për shaka, nuk ishte ishte seriozisht kjo pjesë. Si është po gatshmoja shikata? Unë se di që është dhe kaq shaka në fakt se komentet i shoh edhe unë. Më e, kanë ardhë disi, por pra, që nuk është ka komentusit edhe thonë edhe për mua, edhe për Anën, ose edhe për qunat apo gocat e tjera. Sigurisht, dhe për këtë marrëdhënie duaj shumë, komentojnë po, një gjë të tillë, Ana ka rënë në dashuri me ty, ndërsa ti po sillesh keq me të në po këtë moment. Po, fare keq me Anën, realisht. Unë thjesht kam qef ta gatmoja çik në atë pjesë, nuk e kisha seriozisht me Anën. Se po të kishte rënë, do ta shpreh. O Fation, të bëj një pyetje unë? Po. Ti dukesh shumë më i distancuar nga Ana, është më afrueshme me ty, çka ka ndodhur? Nuk është se ka ndodhur asgjë, shipe, por që duke parë emisionin në vazhdim, ke qenë ti pjesë e kësaj këtu. Prandaj. Ti ke parë që jo se jam ftohur me Anën. Jo vetëm nga që nuk të ka marrë në takime apo? Nuk ka lidhje se tani jemi në emision. Dihet që kur jam futur që me këtë gocë do dilja, nuk do kisha takime ja pas jave, e kupton? Ne kisha marrë këtë për bazë. Thjesht ti e ke kuptuar shumë mirë besoj të gjithë ne këtu dhe publiku çfarë kamun me Anën, të hatër mbetje, po çfarë nuk ka përgjigje. Çfarë ti ta dimë edhe ne. Çfarë kanë patur? Janë gjëra që janë diskutuar në puntatën e kaluar. Çfarë kanë patur që kanë diskutuar? Shikon, nuk është vetëm unë mendoj që nuk është vetëm ajo, këtu ka një gjë. Jo, shikon, unë jam tip më dëgjoj. Sepse shikoj Bora, më sakt dëgjose, kjo shikoj, po më shef. Po në momentin që Fationi e ka sqaruar me Anën. Pse nuk ka dalë, jo Ana ka bërë pak a shumë koketën me Erionin, me Gracianon etj. U sqarua kjo gjë. Tani ti vazhdon po me të njëjtën sjellje. Pse? Ja ta them unë, ja ta them unë. Kush është arsyeja? Ja ta them unë. Nuk është se jam i ftohur totalisht me Anën ose nuk e kam qejf Anën ose nuk dua takime të tjera. Ti dukesh aku fare, por po më dëgjoni ta mbaroni. Po pëlqen që fillim që kam qejf Anën. Por ideja është që un kam një tip që
disi ftohem dhe shumë e vështirë të ngrohem me një person në momentin që largohem. Por pak një flos me persona për veten tënde do perfekt. Po nuk flos prapë më lë. Po kjo lojë e bie gjithmonë. Jo, jo, ai thotë ato në momentin që un shoh diçka që s'mpëlqen, un largohem. Ti kërkon një person që është perfekt pa defekte, pa gabime? Jo, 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 jo. Un me anën nuk është se i kam shkas, domethënë për mos të qenë me atë, për mos të dal apo punë të tjera. Por me anën disi jaftor për veprimet. Po jep vetes që ka bër. Nuk është si kam vënë kryqaz vetes as anës në këtë pjesë. Absolutisht nuk i vë. Që po bën interesante gjithkohë, s'ka duket. Ka qenë që ka kjo pjesë karakterit të Anës, që nuk është lidhje interesante. O Fation, je larguar nga Ana. Je ftohur nga Ana. Nuk mund të them jam larguar, po jam ftohur. Programin që nga puntata e parë. Nuk mund të them jam larguar. Ka shpresë kjo marrëdhënie? Jo, duket Bora ka një. Shiko, ne jemi si maca më mirë. Ka një krizë, ka një krizë dhe nuk e kemi vënë. Po them jam ftohur, po jam larguar. Edhe parë ta krizë. Në pjesë të parë doja të flisja pak me Anën, në fakt se Ana ishte ajo që aq sa dukej që donte ta rregullonte këtë marrëdhënie, aq dukej dhe e lodhur dhe e dorëzuar, sikur po thoshte shiko tani do bëjmë një gjë ne të dy. Ti ja pak pun pak ti, o ta ngrem ota në fare. Po sepse ishte ne kemi sqaruar dhe pastaj kam marruar gjithë. Ishte konsultuar të dëgjoj Anën në Fation. Si? Këtë pjesë e dytë e tretë është komplet e kundërt, ta besoj. Po më bën para kujt që të di çfarë të flas. Pjesën e parë? Jo. Vazhdo, je lirë thua çfarë dush. Vazhdo Ana. Ti fole bre deklarata, pse thash çfarë po bën? Je pjana, je çka? Po ti ja. Bora, dëgjoj, ishte vërtet ajo pjesë që sepse asu nuk e di se ku jam. Domethënë, kjo marrëdhënia ose kjo ndjesia, kjo gjëja që ne kemi formuar disi, nëse mund të quhet e formuar gjithmonë, do heci apo do stopoj apo dhe normalisht për të hecur, pra duhet miratimi të dy personave, si më thon dima e të dy personave, nuk mund të investoj vetëm unë në një gjë, duhet investimi përbashkët. Më thon se ti investim në këtë marrëdhënie të duket sikur vetëm ti po investosh jo, në këtë marrëdhënie. Jo, më duket se jam përpjekur totalisht i tërhequr. Jam përpjekur disi më tepër. Ana mua më duket sikur ti s'kishe dëshirë aty të bëje diçka që të ecë përpara. Ishte sikur kishe dëshirë të sqaroheshe dhe jo, më vurare të kundër të nërja, mua më duke si kur Ana vërtet po mundohej, dalohej, nërsa Fationi jo, ishte si kur kishte një murë për para, një barjere, dhe nuk po e linte Anën që të bënd të asgjë. Jo, nuk është Fationi, nuk e di atë perceptove. Unë nëse do ishte kjo, nuk do t'ila me Anën. Nëse do ishte kjo, Fationi nuk e jep ja. Si ndjehesh ti për Anën? Pa parë pjesën e dytë. Ta kam thënë te thjesht nuk më pëlqenin veprimet që ka bërë asgjë më tepër. Okej, okay, pas atyre veprimeve, morë veshje të pëlqyen. Ana tham do i ndryshoj, si ndihesh ti tani? Nuk e di, ndihem më mirë normalisht, të takimi i parë dhe i dytë, duke ardhur dhe i treti normalisht është disi më mirë. Si ndihesh kundrejt Anës, ë? Po pra, këtë po them, po flas kundrejt Anës. Mirë, dëgjoj, do shohim edhe pjesën e dytë të takimit për të patur më shumë gjëra për të folur konkretisht për këtë takim. Qa do të kapim tani? Që ta vim? Ajo deklarata ajo të që u bën studio. Po, më thuaj, qa do të gjithë deklarata në time? Komplet, detajat. Ta thash aty, ta them dhe jo, prap, se, shiko, dhe ta them një dhe në herë. Për një person të rëndësishën si Fationa, po shikon se më të qenë dhe tjetër. Po, pra ja ta shpjegoj unë. Po, do më thënë stonon me ato që thua. Ta shpjegoj unë. Ideja është këtu, që unë e kam dhënë atë deklaratën, jam poshtjente dhe i qëndroj deklaratës time dhe në fund. Unë o flasë, o nuk flasë. Si që ti e shprehur që kam ardhur për të katër ta gota, pavarësisht diferencimit që ke bërë tek unë, ai diferencim i vogël le të themi, edhe unë kam ardhur për të gjithë çunat. Më le ta mbaroj deri në fund. Tani, se ku jemi fokusuar dhe çfarë kush na ka tërhequr më shumë? Edhe kush më pak, kjo është një gjë e dukshme që s'kam nevojë ta themi, që për shkakun mua më ke tërhequr ti më shumë se sa pjesa tjetër e çunave. Që më që e do kështu. Tani, vetëm tërheqje. Dhe po të thoja që ajo deklarata ime qëndron dhe do qëndroj deri në fund. Sepse nuk ka rëndësi ti ke një përputhje me Anën apo me dikë tjetër aty. Me cilin do të përputhesh ti, ose unë, ose bashkë, ti gjithmonë do jesh një person i rëndësishëm sepse unë i bie që të vlerësoj ty, si Fation. Them se sa. Do ndrojmë temën tani? Po. E di si do ndrojmë temën, që të ndryshohet komplet, se ti je shumë në tip impulsiv dhe i merr gjërat për keq. Jo, po flet për impulsivitet. Po do ndrojmë. Jo po kështu, jo po ashtu. Ha tani. Ku lamë abetin? E lamë të takimi njëra një parë, apo jo? Dua impaktin, po të vërtetën, sepse të putha, dhe di që ti t'i kënë i nati, të vërtetën,
impakti i takimit ton të parë. Do bëmë një takim si takimi jonë i parë? Para se t'ja për shqipë? Po do gatua shqipë më jonë për të. E gjithë shqipë. Marta? Po. Por do të dija diçka konkrete. Kam pasur të ndjesi dhe të emocione që kisha shumë kohë që si përjetoja. Nuk e di pse, po unë me ty nuk bëj dot asnjëherë një bisedë normale. Si ka arsye? Sepse ty dhe mua na qeshin syt më shumë se sa duhet. Kjo do të tregoj që ti duhet të jesh më lishim. Edhe atë desh tani që do merret me lulet, s'ka çfarë bën. Do merret me lulen. Më do. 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 A, së punës do të më do. Më do. Më do. Më do. Më do. Më do. Jo më rrë se do më dojë se së bënë. Që është ka punë që? Po të shkurdari dhe kjo së të do. Më do, do më duaj se se nga vete së më do. Së do, më do, së më do. Dhe, ku je? Më do, më do, më do. Më do, pa mi. Më apërsh gishtin tani. Do pajtojemi. Po me qa? Si do pajtojemi? Si. Me thoj ti, unë ti kam thënë gjërat e mija. Duke me dashur shumë. Do pajtojemi? Po, pa, do pajtojemi. I di kushtet. Edhe ti, di kushtet. Më s'kam bërë asgjë. Se bërë. Shumë takimi, bukur, në fakt. Kjo pjesë e dytë mua më shijoj shumë. Po, Ana, vërtet doje kaq shumë të të donte? E jo. Jo, ja, e më sa të qove dhe nga tavolina për të marrë një lullet tjetër për të dalë ajo më do. Prapë si doli mirë, po. Jo, më doli, po ti nga të më... Më ti pëse po knaqë është ka shumë. Ishte për të knaqë. I përqena i, përqena ti gjërat kur. Unë mendoj që... Ishte për të knaqë. Bora mund të pëtë shkane? Po. Që ka bo pak për shtipje. Nëse ma jep ti lija, se... Po, pa tjetë, po të të. Jo, disi më duke të i... Nështë ajë deklarata jote që ki bo për Fationin, nështë ajë janë pak... Herët. Të... Si? Vashdo. Lirë, për? Masë. Nështë ajë janë pak të nëzituar, sepse nështë ajë kanë dikuar edhe me sile në Fationin, sepse... Nuk më interesan shumë fare, unë i bëj gjyrat e indjej, unë Fationit, me vlanë, unë Fationit, i thashtë të respektoj shumë si njeri, nuk i thashtë të dua, se të dashuroj asë kam djenja për ty. I thashtë të vlerësoj. Po, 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 më duket se kjo e ka marrë si disi... Më falë, në ty të thënë të vlerësoj, po është puna problemi ti. Kjo ishte. Unë doja të thoja që... Po, te avë folje dhe pasetë. Më pëlqeu shumë Ana të kjo pjesë e takimit, ndërsa Fationi mu duk sikur ishte përkëdhelur shumë egoja dhe vetëm po kërkonte nga Ana dhe jo do jep, jo t'jep. Në momentin që do bënit atë pinky swear të pajtimin me gishtin e vogël, the që ti di kushtet, ndërsa i the Anës, ja bërë qarë që ajo din të kushtet, ndërsa ti the që unë nuk kam bërë asgjë. Unë mendoj që ti ke bërë. Po dëgjo, jam dakord shumë me të. Po dëgjo, pse ka bërë te? Të kuptova se pse ai ka flirtuar në takim me Fiorelën ashtu siç mund të jetë dukur Ana e mbledhur në takim. Ja, ta them unë, ta them unë fiks. Okej. Unë kam shpirtin që në fillim. Unë me gocat dal me të katërta. Më dëgjo. Unë te Ana nuk i kam thënë pse ke dal me çuna. I ke thënë pse e përkëdhelesh. Po ti pse ke flirtuar me Fiorelën? Ja, ta them, do më lë, këtu do dal. Unë te Anës ja kam thënë çfarë nuk më pëlqen. Ana nuk më ka thënë kur këtë pjesë. Thjesht i ka lënë të nën kuptohet. Ja ka se nuk më pëlqen të gërmoj në gjërat të cilat janë gjatë të kuptueshme. Kur ti e ke kuptuar, s'ka nevojë ta përmendja ajo. Ti duhet të më thuash. Po e them unë për Anën, ti ke flirtuar në takim me Fiorelën, ke bërë gjeste më tepër se ç'ke bërë takim me Anën dhe mendon që s'ke bërë asgjë ndërkohë që Anën po e vë para përgjegjësisë. Mirë, Fation, do ta pres përgjigjen tënde në pjesën e tretë të emisionit sepse duhet kalojmë patjetër në publicitet. Jemi kthyer sërish në studio në këtë pjesë të tretë ku e kemi ende në fakt për të parë edhe nga takimi i Anës me Fationin, por Fation duhet kthyer një përgjigje për pyetjen që të bëri Tea. Po, ja vetëm diçka do të them këtë.
nuk është pjesë, unë këtu nuk kam marrë për shoqe. Normalisht, unë mund të flas me të gjitha për të përputhur. Po dua të them. Dihet që unë me Anën kam një raport më ndryshe nga gocat e tjera, sepse vetëm me Anën edhe me Fiorin kam ndalë. Me Anën jam disi më i ngrohtë në këtë pjesë. Tash është të shoqe? Ky futet gjithmonë, ky pyka në oqë i truri. Më dëgjo që këtu më. Po prita mbaroj dhe futu. Nuk ka lidhje, po them jam më i ngrohtë me Anën, ti thuhet shkon si shoqe. Unë po them nuk kam marrë për shoqe, edhe ndërkohë bën interesante me Anën gjithë kohën. Më i ngrohtë me Anën se ç'është me Fiorelën. Po kur? Po se kemi pas i herë. Budalla, flet kot. Si budalla. Unë i them pak më, i thash që nuk kam marrë për shoqe. Me Anën jam pak më i ngrohtë. Por që unë këtu kam marrë për të folur me të gjitha gocat në lidhje, për t'i parë si do jenë me mua. E vërtet, je veçon Anën nga vajzat e tjera? Ajo kuptohet. Ashtu si çka e kuptohet, ashtu si çka gjërat ti të kuptohen dhe Ana ka pak kënaqësi të tjera që ti lë ty ti kupton. Po nuk do të thua që unë të veçoj nga të tjera. Ja kam thënë këtë pjesë, ja kam thënë se çfarë nuk më pëlqen. Ana nuk më ka thënë. Po janë ca gjëra që s'ke. Po janë ca gjëra që pikërisht nuk është ide e Avanti. Unë dua të pranoj që ndjen për ty. Dua mi thuaj dhe të them rrugullohen apo jo. Unë ja kam shpjeguar, ja kam thënë 3-4 herë dhe bëni ti. Me pasioni në Avanti, po nuk fole, nuk merr. Ja, shipe ja kanë. Në mënyrë kategorike, nuk ja kam dalu të dali me çunat e tjerë dhe për t'i parë, jo si shokës, kemi arë për shokës. Pikërisht, pra, pikërisht, Ana këtë pëmë thotë mua, pëse dole me Fiorin, këshu se bërë, unë me Fiorin nuk dola për shokës. Unë nuk kam të nga njerë se dole me Fiorin. Nuk dola për shokës. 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 O vla, edhe te takimi, o Fatjon, nuk dola për shokës. Më dëgjo, unë nuk po them nuk kam gabime. Unë po them që Ana, mi thuj çfarë nuk të pëlqen tek mua? Për sa kohë që ti bën gabime pa mendimin tim, pa partitë se unë ti kam thënë, nisë të kompilatë si për dhe sa gjërat janë të kuptueshme, kuptohem se duhet rriun tani të banalizoj po këtë jo po këtë këtë të ti marr nga ajo gjë. Jo, është duke thënë tani që unë mund të bëj gabime më duke mbaruar ta kam thënë. Jo, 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 dakord me ty me këtë që the. Nuk kam fare. Ti duhet bëj një pyetje. Thjesht kisha dëshirë ti thoshte vet, çfarë nuk pëlqen? Mua për shumë ashtë më duke shumë e drejt, asa ti duke të gabuar, ose kundra, mua ashtë më duke të gabuar. Jo, jo, ti fatjo ke një gjë, po a për një për mund, po më për të seruar dhe Anën, se këshu zdo seroni për shumë ko, që se do debatoni. Mos me ndonë mënyra se si ke thënë Anës, në gjatë misionave të kaluara, në lidhje me atës si do ti, si kërkom ti, ke vendosur Anën në një presion të tilë, duke që në një natyrë pak e pavarur, një vajzë lirë, që di mirë se që kërkon nga jeta dhe se qëfar bën. Mos me ndonë se ke bërë një presion shumë të fort dhe këta Ana nuk ta pranon. Nuk kam njësu me këta ide. Mos duhe një tak tjetër për t'i thërë ato gjëra dhe ajo mënyrë që të cilën t'i e the ishte e gabuara. Ndoshta t'i ke shumë drejt, por nuk kam njësë fare me këta për t'i bërë presion psikologjik Anës. Jo se jeni surti, po që Ana e ka marrë si presion. Nuk e di, ja. Do me thënë, Ana po thotë është kjo djali që më thotë duhet bëj këtë, duhet bëj këtë, duhet bëj këtë. Jo, duhet bëj këtë. Jo, duhet bëj këtë. Jo, duhet bëj këtë. Këtë më shumë se sa Fationi duhet në japi Ana nëse ka ndjerë një lloj presioni të tillë. Po, dhe Ana, po. Ana, e shkurti mirë që të shkojmë tek pjesa tjetër. Ata që thashë pak më përpara, Fationi thotë bëj si them unë, po mos bëj si bëj unë. Kupton, kjo është një gjë që nuk funksionon. Ti ke ndjerë presion. Nuk mund të them që ndihem e presionuar. Thjesht thotë bëj këtë që them unë edhe mos bëj atë që bëj unë. Po jo, gjërat nuk funksionojnë kështu. Nëse duhet këtë një përputhje, përputhja nuk bëhet. Duhet një gjë që nuk bëhet vetëm, duhet punë nga të dy dhe Ana tha këtë që në pjesën e parë. Kalojmë shoqë në pjesën e fundit të këtij takimi dhe kthehemi për diskutimin. Le ta thot, thuaj, ma thuaj. Ku mendon ti që do jetë arsyeshme që ti të bësh një diferent mes gocave? Shikom, është diçka që ti nuk e përcakton dot, sepse është një moment që të vjen vetë e ndjen dhe e bën. Preferoj të jem i sinqert, preferoj të them gjëra me vëmend. Tani nuk e di sa më kupton ti. Por nuk është pjesa se nuk të pëlqej ti apo diçka më tepër. Thjesht nuk do të fitoj. Kjo është e gjitha. Ti mohon të gjitha ti ke rënë brenda me mua dhe kur vjen puna ti. Se nuk e shkon dot. Të vërtet. Ti e beson këtë? Nëse do ma thuaj ti, do ta besoja. Nëse ti nuk ma thua, nuk e besoj. Është mendimi i kundërtimit. Po pra, ti do të thot? Ja, të thash. Do të thot, nëse kjo gjë ja do jet, do ndodhë, do ta them, nëse kur të jetë momenti i durr për ta thënë, por unë kam siguritë e vet, ja nëse do jet. Nëse është, nëse do vazhdoj të jetë. Gjëra thonë kur i ndjen. A ke të zgjat tirar edhe ti rall herë ndjen, por ti prapë nuk e thua. Ti mund të thua çfarë të duash, nuk e ndryshon mendimin tim. Çfarë me dashuri me ty? Ti do isha ti brenda. Ti je sigur për këtë?
Me disa e mi lodhën ato zëngat të më. Që mërë si shumë. Më do me thënë kur fillon, o bo, thëmë fikë telefon. Edhe punë e kësallë. Dhe me thënë, besoj shumë në të pjesë që... Jo besoj, po mund t'jem shumë i dyzuar që... Dy tipat të njëjt, po të kenë kompromis. Mund të shkoj shumë shumë mirë lidhja. Po në njërë thëmë, pritë edhe asim. Ja, një javë, dy javë, një muaj, dy muaj. Haj, natë. Se ti jetë një tip shumë impulsiv, si njëri. E nuk e ditë sa mund bashkëpunosh ti me këtë pjesë. E kam menduar gjatë ti gjë, prandaj ta bëra vetë. Po, pra, më shëkë mendu gjatë. Se ditë sa mbet një përgjigje, kupton? Po që mendoj se nëse dikush të do fort, më dashkë fort. A ti të do vetë mua, nëse dikush më dashkë do fort, mund të toleroj. Mund nuk e di, domun nuk kam një përgjigje konkrete për këtë gjë realisht. Por që gjithsesi jam me mendimin që ti me një tip të urtë dhe haje buk asë njerë. Se ti dashurin e ke me shkelma, me grusta. Gëzua. Gëzua. Ok, ti jom për ty. A ke pi qiko jetë. Pi dhe për veta tani. Ako. Do me thënë ti pi për të dy. Kur unë një veprim se bëje, bënë ti dhe për mua. Po, bra. Sa bukur? Sa e mirë që nga kjo këti. Shme mira në ndeje. Po. Se? Se ka shien e buzët mija? Se di, ka diqka. Se di. Se e një të verës. Po nuk e di qa shie shketi të buzëve që të ndaj esha jo apo jo, e kupton? Kjo ishte gjitha dhe jam i dyzuar. Qa është kështë? Më përqem për që a film një shumë. Po që se ja, i e skit! O, më të një në metë. O, po, fike kamerë. Qa do të të bëjë? Të thuash, atë që ndjen për mua. Do t'a them studio. Po të gjë që kam të. Thuaj e në studio. Jo, para se t'a thot Ana, jo, t'a thot Fationi. Ana, aty, atë t'a Ana. Po presim të gjithë. Ana, që e kam shumë gjanë. Foli për dalë nga situatë, si? Aty, po. Po, në fakt. Shqipe, po e kam shumë gjanë. Po, Fation, e ke shumë gjanë. Me këtë të tretë... Qëfar do të thotë e ke shumë gjanë? Po e ka gjanë, e kam gjanë. Gjanë nuk ka asë një gjë, do më thënë. Më te përse sa dy njërës që e keni gjanë njëri tjetërin dhe mund të keni një shoqëri me njëri tjetërin. Ka afeksion, ka tërheqje, mendoj. Sa gjanë kemi familjarët, kemi fëmijët, kemi shmiqët, shokët. Te fundi emisionit kaluar, te Prinatin të ndarjan, unë do të qohem se unë të kundërshtova, të qëmë dhe u përqafove Fationit. Tani për inatin tim, qarë do bësh sot për Fationit? Shiko, Arjan, unë për inatin tënë. A, e ke ti inatin tënë. Pas ka inat sot. Unë do të përqafoj me një kërcim, Anën. Do të përqafoj në kërcim. Do të për... Ana, dhe shumë... Ok, Rigjer, lume një muzik. Ta shikoj një qa muzik. Zotë ju shtof inatin, i thonë se. Këto kërcimet janë shumë të bukura në fakt. Po, shumë të bukura, si do mos kur janë të vërteta, janë akoma dhe më të bukura, po mua së më duk dhe aq i vërtet, se së më pëlqeu Fation, më duk si kur ti u shtire komplet. Ishe një siklet shumë të math, jo se doje. Se pasha të dorën tjetër tënden që rinte si trunk, do më thënë. Se e në siklet? Jo. Pavarësi se pëstaj Anës i ju afrove, i folet e veshi, disi e ledhatove. Unë bora, këto kote fundit kam figuar të kërcej. Si? Këto kote fundit kam figuar të kërcej. A, ke probleme me kërcimin, sikletin e ke me kërcimin. Por që siklet nga njerëzit, e kam qënë gjithmonë, kam qënë gjithmonë i sikletosën në këtë pjesë, po. A ti akte për gjithjen Arianit një sekundë?
Po, me Blanko. Përgjigjen e tij se ky është asnjëri i drejtë. Po jam unë i drejti këtu. Po ti e ke thënë edhe vet, ndoshta s'do më ran sy që është i dashuruar me anën se ka thonë që do të vajza të tjera, kupton? Jo, jo. Kështu që pranoj bën këtë gjë besoj unë. Jo, jo me Blan, e shikoj. Ai pasi e mante dorën, më një dorë kështu, më një dorë ka. Po mi ishte në një se ka thënë në anën të. Po ti ishte fatjoni ti ishte shumë i ngrirë në kërcim. Më dëgjoj, një sekond. Ndoshta s'do më ran sy. Ti kthej përgjigje me Vlanit. Po e vure rreth takimin im i dytë me anën, i kam thënë nuk dua të nxitohem me deklarata, sepse në fillimet e mia i kam bërë, jashtë vetës, në emocionet ose kam dalë qik nga vetja, nga nervja për gjitha dhe kam bërë shumë deklarata që jam munduar t'i mbaj. Dhe në këtë rast, mundohem të ri, brenda kornizave, mos të bëj një deklarat që nuk mund t'i kthehem dot. Dakor. Kjo ishte, por, jo se jam ingriru në pjesë. Por ne ju kemi parë dhe e tjetër duke kërcyer dhe si ishte njëti kërcim, për këtë jam dakord me shumë të tjerë. Jo, jo, s'ka lidhje. Ai ishte shumë i dritë. Ai ishte s'ka lidhje. Do të ishte ky ishte. Nuk ka lidhje totana. Ja ta dëgjojmë me anën. Po. Jam dakord me këtë që the ti. S'ka lidhje fare. As drita, as muzika, as gjë. Kjo është muzikë më e bukur. Ashtu si të ndjen. Tash muzika thash drita. Nuk është faj fatonet në fakt. Po ja na tani më fal, e ke merë. Jo, muzika është e bukur. Muzikën apo e ke me fatonin? Jo, s'ka lidhje, ka me fatonin, unë jam muzikë. Mirë, po ja afrohemi fundit të emisionit edhe për sot dua nga një fjalë të shkurtër nga të dy ju, si përmbyllet ky takim i tretë juaj, po them, çfarë do presim nga ju të tre? Nga ju të dy. Dingëlet, mund të jemi tre. Emin, po fol ti o Emin çiksa. Ta morën onën non tjetër, vazhdo. Çfarë kemë fol? Fationi ka më. Ai Fationi ka më në Instagram, si ka më në tonë. Na pika ona. Ço zero do të bëjë. Vallai. Kësë është pare vërtet gjithë e ti? I ke me në fatin se si me dalë mirë të shikusit, jo të ama, për zonë. Këtë pjesë? Në gjitha pjesë, këtu studio në takimin që bonë. Kurse unë duhet jemi drejt me të kanë djej. O ja, këtu i drejt ose të shatë një nga ju. Ta digjojmë pak anën. Ta si po në ofendoni edhe si jo, o me Vlan, një sekundë se duhet digjojnë. Sumë në vetë se i dhe unë bëjë u ofatjonë, se këshu u delë. Në regullë, me ndimi jotë. Bora, digjo, pavarësisht shakave, hidhje priteve, Fationin e kam thënë, do e them, do të vazhdoj ta them deri në fund të gjithë programit, që e ke gjanë, që e kam shumë gjanë dhe vlerësoj shumë si njeri, s'ka lidhje. Ky kërcimi, nga në Fationit mua, më duk shumë, se kuptova pse më ftoi kur ndaj ti nuk do të thoje Fationin se unë do ndryshoj për ty. Sa i një sekond. O shqipe, ta mbaroj çfarë dua të them, pastaj do kthehem vetë tek ajo te ty. Unë sjellet e mia të gabuara apo e nis nga ty atëherë, me që nuk të pritet, do ti ndryshoj sjelljet e mia të gabuara që i duke ndikuj të gabua, pse të të ra, ra. Në qo, se kur do t'i bjeri më rëvlajk. Qa këti qa për johë në bosu. E, ha. Lere, mos. E këna që për e mbrëm. Jo, është shumë i poshtë, sepse a i e di që mua kur më puth, mund që të cohem. Ti kem nervat stratosfer, po më more me të mira. E pra po, edhe unë në këto moment e kam një dyshim nëse këtë puthje e bëm vetëm për të të mbyllur gojen, mos vazhdo më me kritika. Kam si kjo. Ana, nuk kemi më ko, e min të lutem, nuk kemi fare ko, Ana më duhet emri ytë për javën e ardhshme. Jam në më dyshje në fakt, bora ti me sinqert, mes dy personave, po është e kota them atë që s'do zgjedh, që jam 60 me 40. Për kë? Ta di dhe i tjetëri që pas ka ishën ka që afer. Ja, ja, ja. Hajde. Në minin. Ja. Në minin, në minin. Beartin. Me Beartin, uri me Beartin. Urime, ndërkohë që jemi afruar fundit emisionit, nuk dua të largohemi pa ju rikujtuar edhe njerë Açai One, i cili është produkti që keni kërkuar të gjithë. Açai One prodhohet nga kompania prestigjioze spanjolle Luminese në Barcelonë sipas të gjitha standardeve europiane. Është bio nga ekstrakti i bimës açait, përmban 45 kapsula, s'ka asnjë efekt anësor dhe pihet 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në drekë 30 minuta përpara buke. Nuk keni nevojë as pak për dieta drastike sepse Açai One ju jep ndjesinë ngopjes dhe në këtë mënyrë ulet doza ditore e konsumimit të ushqimit. Mund të humbisni nga 6 deri në 8 kg në muaj, varet nga metabolizmi. Produktin mund ta porositni nga 40 vende të botës në websajtin zyrtar www.luminesen.com dhe produkti ju vjen në kohë rekord në cilin do shtet të jeni nga laboratorët e Açai One në Barcelonë. Për ju në Shqipëri janë tre mënyra si mund ta porositni: në numrin e telefonit dhe adresat e Instagramit dhe të Facebook që po shfaqen tani në ekranin tuaj. Ndikimet e tjera: dje kaloritë të tepërta, ndihmon procesin tretës, forcon sistemin imunitar, lufton plakjen e hershme. Mos harroni për ta porositur produktin, mjafton të klikoni në www.luminesen.com nga 40 vende të botës.
Ndërkohë që kemi mbritur në fund të emisionit dhe sigurisht do të shihemi nesër me të tjera takime dhe të tjera diskutime. Mirupafshim.